Kjo ishte për mbledhësi për gjithë javën, 12 shenjat e zodiakut, si do të përqasen ato me vendosjen dhe me pozicionimin e planeteve. Lajme të mira morëm për gjitha shenjat, kështu që kanë një javë të mbarë. Përveç temperaturave dhe ditë pushimi, kështu që gëzojini ditët e pushimit dhe kujdes në marrjen e vendimeve kur thotë Jorgo. Tani ti unë e di që je astrologu mirë në Shqipëri dhe ke një 3-4 dekada që merresh me këtë profesion, por më tipike, përveç se parashikimeve të sakta të yjeve, ke ato shprejet, që do më thonë ti numërosh për gjatë gjithë sezonit, nuk e di se sa shpreje bëhen. Ti di më mikë, shu që përmëndi një 2-3, me firmë dhe me vullë Jorgo Pulla. Po. Kur vendimi është, kur diçka e që thua ti është, e sigur të e vërtet. Të kini përvuar, se duhet të shpjegojmë dhe shprejet që ti thua. Me firmë dhe me vullë Jorgo Pulla. 1, 2, mirësi nuk ka. Luma i që e ka. Ma bëj shtjellimin në shprejet. Mirësia, sepse njëri që... Kutohu një regjia, qa shprejet e tjera, ka tipike të Jorgos, që nuk i ka njëri tjetre? Nuk i ka dhe kanë kërgur dhe disa në televizionet, kjo është kënajsi të vlerësimi që më bëhet, dhe kjo unë jam shumë i kënaqur dhe me punën. I thoni fjale, 30 vjetë furgjim u dhishë bëshbuk. Dhe kjo është vlera e për njëri ju. Mirësia, mirësi nuk ka luma që ka do të thotë, sepse njërzit, ata që kanë mirësi në vetë-vete, vetë-vete si njëri ju, kur bënë, nuk e ndjen tjetëri. Dhe a i që e ka atë, shumë të të kuptojnë sa njëri ju mirë është e. Kalëm të shpreja e tretë, më dimonit me të tjera regjia u këthefsha për mbysë. Kam kemi vërre që përdorë shpesh. Për këtë, shiko, nuk ka të bëjnë kjo, do më thënë, ka qësa, ana është ndryshimi tjetë që mund të kjetë, po, ajo që unë themë është, e ci avashë, sepse nëzitoj. Edhe kjo është tjetër shpreje jotja. Nuk kam një aftë shurdu më të gjithë. Mi të rego, pa, mi përmblith pak shprejt të tua tipike, që kanë vingë shumë natyrshëm, spontanisht, por që janë ala Jorgo Pulla. Si të regon, dhe t'i këthim ne, avash, dhe t'bëjmë një klip me të gjitha shprejt që ti përdorë. Bërë që ato në ju e punë, unë e themë vetë ka njëru, sepse nga do njëherë, janë fjallëzemër. Unë thua një dy të tjera, janë tipike. Ndjet mirë, unë gjitha... Nuk i bëjmë virale, si është kemi kënajsi dhe të gjojmë se dërsa e kapim në atë shprejën që ti e thua dhe me shpjegimin që ti i bënë për shenjat e caktuara, themi si shkon mëndjet me shprejë këtë shprejë, se asë kumë në asë një literaturë nuk i gjemë atë shprejë. Po nga të njërë njërësit, shiko, unë kam bëjë shumë njërës, dhe në prashikime që bëjë, dhe njërës, dhe shikoj vlera, aji Europi për shumë që sa do të bëjnë diqka dhe, për shumë kërë them njërë, e cja vashë sepse nëzitoj. E cja mu të jaja, e cja vashë sepse nëzitoj, është e dalë në vetë puna njëriut. Kërë nëziton, rikëthesh të henga e para për ta bërë. Atëre, ik avash, që të arish aty ku duesh, pa pengesat. Po, edhe ti arrit më për para sa i, nëzitoj se do bëjt dutre herë, ti njëre bënë për vazhdo. Dhe kjo është. Edhe për shenjat, për shumë kemi gaforën, e supësojmë, gaforë i bënë, e vërë, ka qime në deri, thonë. Gaforëja, për shumë, supësojmë. Dhe gaforë ama nuk ka këthim pasë. Vjen shumë inat që s'po më kujtojnë të shpejtë atyra, po të hënën tjetër do t'i mbledhë, do t'i shkruaj dhe do t'i kujtoj. Ose gjatë komentit që do t'i bëshë.